Kulla e Zair Pajazitit në Orlan, me 4 gusht kishte tetubuar nga të gjitha anët e vendit plisbardhët që po shënonin ditën e plisit, edicionin e 5, pjesën e 2. Ishte knaci që aty të jesh ndër të paret e të vështrosh se si vinin mysafirët të gjithë të busjeshur me plisa të barë në kokë e me vështrim nga shtatorja të madhit Zahirit dhe nga kulla e ti. Shumë nga këta mysafir ishin për herë të parë në këtë vend dhe mahniteshin me bukurin ma gjepse të kësajanet Kosovës, e kur ato I kombinonin me historinë lavdishme të erojt komtar Zair Pajaziti, nuk kishte se si të mos e ndjeje vetën të knaqur e të privilegjuar që kishe fatin të gjindeshe aty. Pritja ishte ngrohtë miqësore. Aty vinin mysafir nga gjitha viset e Kosovës e viset e tjera shqiptare, por dhe nga diaspora, madje edhe nga Australia e largët. Këta të diasporës nuk mund të afshinin gëzimin që kësaj radhe patën fatin të jenë pushime në vendlindje e të marrin pjesë në këtë aktivitet me karakter kombëtar që kujton trashëgimin historike të popullit ton. Po sa u tubuan të gjithë në këtë vend edhe prit e filimi I manifestimit, të gjithë bashk u drejtuan nga vari erojt Zair Pajaziti dhe pranvarezave bëndërime për jetën dhe veprën e erojt e gjithë të rënve për liri. Kjo bardhësi plisash e këta njerës të ardhun nga shumë vise shqiptare. Kujtonin rezet e liris të lëshon të Zahiri në për gjitha viset shqiptare në rukëtimin e ti për mobilizimin e të rinve, për formimin e ushtrisë shlirimtare të Kosovës dhe luftën e sajtë e lavdishme për liri. Andaj, fala saj luftë dhe ndime se alat vëtan, nësot të bohemi, kuvendojmë, këndojmë, valzojmë, recitojmë edhe etojmë lirë. Krasniqi në krambantin e pal duq e pasi parat pranishmeve foli për rolin dhe rëndësin e tyre për shka kanë shërbyrën të kaluarën, dërët e tjera tha se ata kanë shërbyrë edhe për bartin e librave dhe nga ty nëzori librat, dita e plisit e vendosin e sofra në shtruar në balta o gjakut mbi cilën qëndronte edhe mbi shkrimi për këtë manifestim. Për librat që u përuruan, dita e plisit, 1, 2, 3 dhe 4, folën Idris Berisha, Migen Arlati dhe Ndue Sanaj. Vëllin I parë, në pjesën e parë përfshin, kumtesa, kronika, reportaje, dërsa pjesa dytë poezi kushtuar plisit, pjesa tretë, komente dhe urime në rjetën social të Facebookut, nga mishë tam, për ditën e plisit dhe pjesa katërt, poezi me shkrimit të zgjedhura, për plisin. Ka shumë elemente për të fokusuar tradita jonë, por njëri për tyre, plisi, kapuqi I barë tradicional, Shqipëria e mesme I thojnë qereshe, sidoj që ta quar, sidoj që ta trasësh, etimologjia e kësaj fjale të lidhë me nocionet drejt për drejta shqiptare, herë me qjellin, herë me tokën, sepse edhe shqiptari në shekuj një be, një përbetim e ka pasur më të shenjtë se gjithçka tjetër. Pasha dhe e pasha qjell, ose për ato e për atë qjell. Daj, qoftë plis, qoftë qeleshe, pra në çfarë do dialekti, kjo fjalë nuk është tjetër verse nocioni për tokën ose qjellin shqiptar, thë ndryshe është tabani dhe tavani I gjithë shkaje në eksistencën tonë. Ata e menduan e ideuan e përgatitë dhe realizuan 5 rëntari mbi të tërë, mbi të objektit e të ikuot të shqiptarit të pak zhuar me amin dita plisit, ju lumët. Ndërsa me nga një fjalë rasti para të pranishmëve u paraqiten Gjon Gjergjaj, Ramadan Mehmeti, Hajdar Fejzullahu, Halil Berani, Farid Gjara, Profesor Liman Rushiti, Milazim Kadriu, Shaban Zeneli nga Tropoja, ledzoj për shëndetjen e plakut 92 vjeqar Shaban Okshiqi, drejtuar ditës e plisit dhe ekzekutoj me fyll një vale baritore. Ndërkaq poetët mërgjimtar që ishin prezent në këtë manifestim, Ajet Shala, Neki Lulaj, Gjin Morina, Hysen Berisha, lexuan poezi kushtuar plisit.
Gjithë këtë aktivitet her pasere e shoqëron të me këngët e ti me lahu të sharki, rapsode i njërë Nazmi Hajdari. Kryetari i shoqatës adhëtare Dugagjini nga Shkodra, Duesanaj në emër të kryesisë së shoqatës adhëtare Dugagjini, kullën e Zair Paezitit e nderoi me mirënjohje dhe medaljen Mehmet Shpendi. Organizatori i manifestimit Dita Plisit është kategorik që pjesëmarrësit e këtë manifestim kudo që mbahet, të vinë të gjithë me plisa në manifestim. Në fund, pranë Buzhala në emër të autorëve të librit, Dita e Plisit, falenderoj pjesëmarrësit në përurimin e këtyre katër librave dhe paraqiti të mbyllur manifestimin me dëshirën që takohen në manifestimin e radhës, që do të jetë dita e tretë e edicionit të pestë e do të mbajnë në boletin.